put e shtrume udha me ujt prej qelet. Lagun lekt fytyre saj prej pikës së shirit. Për këtelun ambël flokë i saj prej fladit pramberës. Buzë e saj prej të dashtun e mesnat, me put me zjarë për balë hanës. Në vargjet e saj shkrihet e dashuria, në tofshijet edhe malli e piklimi derisa fuqishëm dhe pa hezitim shprehen edhe ndjenjat. Kurse, madhështi se cilës poezit e vetë, ajo jep me interpretimin e jashtë zakonshëm. Se cili prej neve nin mrena diçka, se cili njeri, e ka një farë vulkani me plot emocione mrena. Po jo gjithkosh mundet me qit jashtë. Jo gjithkosh din me qit jashtë. E mu më ka ndodhë kur i kom ledzu poezit e huja ose letërsi në përgjithsi, kom arrit me kuptu që nuk jam vetë. Edhe ka edhe njerës të tjerë që njihën si unë, ose kom arrit me kuptu që dikush të falë diçka që ti se ki ditë, edhe është sikur me ta hek një barë të madhe, abuten. Dikush ku e di unë, në Argentinë, në Brazilë, një e shkrun një san, edhe ti e kupton që qaj njeri që atë jenë në fund të botës, edhe ti qëtu në Kosovë, jeni në të njëtin, njëtën frekuencë. E poezia e ka një emocion dë vetën, edhe është asi që shpërthen qëtë për qëtë, po se kape, kur jenë qatë vrullë tonin ti, që të zihët mrena, nuk mund është me shkrujt mo qatë sen. E për që to, kur e ndirë ti qatë në qatë moment, ka shumë njerës që e kanë bës dinka. E tash kur e shohen, i shliron. E që si njerës ka pas shumë që më kanë thonë falimin derit për që ato që na e ke dhonë. Aktorët janë mësuar që të vishën në petkun e dikuj tjetër. Ata mjeshtërisht interpretojnë edhe ndjenjat e të tjerve. Mirë po, për Gjelanën nuk është e lehtë që të interpretoj shkrimet e saj, gjë të cilën e bëri të mërkurën brëma në natën poetike të organizuar Enkas për të në Prishtinë. Po, zakonisht në natë poetike lexohen poezi. Qashtu dhe ka emri, natë poetike, natë me poezi. Kryesisht, lexoj poezit e mija. Njerëzit më thrasë e mi lexu që ato poezit që latë hala nuk i kom botu. Jom, sa vja të bënë që jom të e pritë me bu qatë liber, se di, ko që shumë. Kom qef me lexu edhe poezit të tujve, po kur për më thrasë e me lexu veç të mijat, aden është pak ma zërë, sepse tuja t'i lexon me pak përgjithsi. Ty tani që kam shkrujt ata tjerë, t'i veç kemi lexu. Po edhe në fakt autorët që i zgjedhim i lexuan shumë të mirë. Edhe pim në i van, pim në i qajt, ftofta të nxet. Tash me qenë se është dimri, pim makat nxet, ato pëtën. Ose as i pije që të nxejnë shpejt, ato pëtën. Më ledhe me zakonisht me njerëzit që e dojnë poezin, që s'ka shumë njerëz, për që t'arësye në këto najat ku më ledhe njerëzit për poezi, jonë një numër ma i vogël, se poezia është ma intime. E dojnë pak njerëzit poezin se pritojnë, po gëtë, dhe në kanë qefë ma shumë dramë, ma shumë aksionë, dhe në poezia ljubë një falë. Ma qëllë, ma qëtë, ma... Aden, vynë pak me lotë të runin, avden... Ndonë se prej vite shkruan poezi, ende nuk a vendosur t'i përmbledha to në një liber. Mu ka dasht ko, unë kom shkrujtë dhe kur kom qenë fmi, po ato i pata shduk. Mandi, s'kom shkrujt një periud gjatë, deri sa jam rritë kogja shumë. Edhe kur rrita shumë, u dasht kene vetë besim. I kom shpërnda krit ka dale, kështu të naj shoka, të naj shoqe, ose të dikush që ka shkrujt, dikush që o marrë me atë punë profesionalisht. Edhe me disa indikacionet të thjeshta që mi kanë ndonë, më kanë ndimu shumë për me mujtë me... Avdin, edhe e kom marrë ka dale një farë vetëbesimi, edhe kom njës me ishë përndoa me tjertë, ma ndikur e kom pa që po pëlqenë edhe njerëzit po njën mirë të i ledu poezit e mija, kom vazhdu me shpërndoa dhe të tjera. Ajo me buzëqeshje mbulon gjdo hije që bije në bitë, dirisa me interpretimin e poezive, zbulon mjeshtërisht gjdo ndjenjë që vërshon në bitë trupin dhe shpirtin e saj. Me frymet e gjdo natë, gjdo ditë, buzja
tim flokën e saj është vladi i malit, pikon